Art Motion dhe në kanalet të saj sportive Art Sport. Sot pra si që përmenda, do tjetë ndeshja e gjyrës së dytë, tri ndeshje në program janë sot. Pak më parë përfundoi takimi mes skuadrës së Trepqës dhe skuadrës së Yllit me fitoren në kësaj të fundit 58-75 për fitoren e dytë të skuadrës nga Suar Eka, ndërkaq prej ndeshjes që përfundoi do takimin në transmetim edhe takimin mes skuadrës së inkuadruar në ligë për herë të parë në histori të klubit, pra skuadrës së Lipjanit, që do të ballafaqohet me klubin më të suksesshëm në Kosovë sa i përket basketbollit. Ndërkohë, nga ora 8 do të jetë edhe tjetër ndeshje e Superligës së Kosovës, do të takohen Rahoveci me Bashkimin dhe këtë ndeshje mund ta ndiqni nën komentim të kolegut Andi Shabani. Takimi fillon prej orës 8. Ndërkohë, tashmë skuadrat janë duke i bërë nxemjet e fundit për gatitjet para ndeshjes. Ndeshja është dashur të filloj në orën 19 ose në orën 7, por duket që ka ndonjë problem në tavolinën zyrtare ose mungesë të ndonjë zyrtari që e kryen një punë të tillë, pra mirëmbajtjen e semaforit apo edhe të statistikave. Do të shohim se për sa do të filloj ndeshja, por t'ju tregoj basketbolistët e paraqitur për këtë ndeshje për të dyja skuadrat. Së pari do t'a prezentojmë ekipin Mysafir. Për Lipjanin do t'luajnë këta basketbolist: Fisnik Uniku, pastaj Amerikani Stacy Lambert, Maurice Williams, do t'jetë Granit Ejupi, do t'jetë pastaj me numërin 5 Milan Jovanovic, më falni, Musab Mala, pastaj do t'jetë Besmir Nuli me numërin 7, me numërin 8 do t'jetë Ardit Rashiti, numër 10 do tjetë basketbolisti Egzon Hasani, numrin 12 e bardh tek skuadra e Lipjanit Gent Shabani, me numrin 13 është Fazli Vitia që është edhe kapiten, dhe me numrin 44 është qendra Kevin Phillips. Ndeshën e parë skuadra e Lipjanit e humbi nga Ponte, ishte duel i skuadrave të inkuadruara në ligë. Ndërkohë, Prishtina do të paraqitet me këtë formacion, ndryshe nga ndeshja e parë ku pati 4 basketbollistë të huaj në formacion. Kësaj radhe i ka pushuar disa prej tyre trajneri Zollner, Matias Zollner, kurse me këta basketbollistë do të paraqitet Prishtina. Me numrin 0 do të jetë Demario Mayfield, pastaj do të jetë Valon Bunjaku, Divine Miles, Edmond Azemi, Fisnik Rugova me numërin 7, Rilind Krasnishi, Mërgim Jakupi me numërin 10, numër 11 Dardan Berisha, numër 22 Meriton Ismaili, numër 41 Valtrim Kastrati, si dhe qendra nga Lituania Denis Krestinin. E përmenda pra në këtë ndeshje, treneri Gjerman ka vendosur që të luaj tiket në formacionin e ti vetëm 3 basketbolist, ani pse 13 i ka transferuar Prishtina për këtë sezon. Krejt kjo për arsye të pjesëmarrjes së saj në garat evropiane. Aventurën në Champions e përfundoi pas eliminimit nga skuadra e Donarit, kampionit të Holandës, javën e kaluar, ku në ndeshjen e parë këtu në Prishtinë fitoi me 20 pikë përsi, por në ndeshjen e klimit unë poshtë me e përsi prej 24 pikëve. Të shohim se për sa do të filloj ky takim. Ndërkohë t'ju përmendi që Prishtina e fashë në poshtë i Trepqen në rezultat të them 108-77, kurse Lipjani unë poshtë nga KB Prizreni 74-87 në gjirën e parë. Lipjani është kampion i ligës së parë, pra direkt ka shkuar në ligën e parë. Nga liga parë ka ardhur në Superligë, më falni. Atje rivalin kryesor ka pasur pikërisht skuadrën që është inkuadruar me të në Superligë, skuadrën e Kalas, që tash e ka ndruar emrin, quhet KB Ponte Prizreni. Krejt tjetër skuadër ka pasur, po flasim, nuk ka pasur përforcime të huaja Lipjani para se të inkuadrohet në Superligë. Ndërkohë
ka qenë edhe triumfi në ligën e parë historik, për shkak se për herë të parë ka arritur që ta fitoj një titull në basketbolin kosovar, kurse Prishtina dim që është 12 herë kampion i Kosovës. Duket që do tjetë gjithçka gati tashmë për këtë ndeshje. E përmenda që treneri i Prishtinës është Matias Zollner, kurse te Lipjani është Gjerim Krasniqi që do ta udhëheqë këtë skuadër. Javën e kaluar nuk arriti ta bëj këtë punë, sepse pati një dënim, por tash kjo gjë ka përfunduar. Do t'i shohim edhe pasët, duket që diçka me bankën zyrtare nuk është në rregull. Do shta mungën diçka aty për të filluar ndeshja siç kërkon në rregulloret e federatës. Prisim edhe pak. Deri më tani Prishtina për sezonin 2018-2019 i ka zhvilluar 4 ndeshje, 3 ka fituar, duke përfshirë këtu ndeshjen e gjirës së parë ku mposhti Trepçën, pastaj fitoren në Superkup dhe ndeshjen si vendas këtu në kuadrë të Ligës së Kampionëve. Po shohim që kjo palestër do të jetë në Koçire edhe një gare tjetër të rëndësishme. Vetëm janë duke u bërë përgatitjet, prandaj ka një pamje tjetër palestra në kryeqytet. Peshqit e para janë këto, Fisnik Uniku, është pastaj Lambert, Stacy Lambert, Maurice Williams, Musab Mala dhe Kevin Phillips, ndërkohë te Prishtina, Divine Miles, Fisnik Rugova, Dardan Berisha, Meriton Ismali dhe qendra Denis Krestinin. Gjithçka është gati të filloj edhe kjo ndeshje. E dyta në program që transmitohet në Art Motion. Pak më pare përmenda përfundoj ndeshja mes Trepçës dhe Yllit, kurse kjo është ndeshja dytë për sot, për ditën e diel. Dhe me basketbolin kosovare mbyllim me ndeshjen e fundit që do të zhvillohet prej orës 8 e takohen Rahovecë dhe Bashkimi. Do të shohim, është gjithçka gati që të filloj kjo ndeshje. Vazhdojnë këto vonesa para fillimit të këtij dueli. Topin e parë do të kërcejnë basketbolisti në anën e Prishtinës, do të jetë Krestinin, kurse në këtë duel do ta luftoj Lambert, pra për topin e parë të kësaj ndeshje. Me fanela të kaltërta janë skuadra e Lipjanit, ndërkaq me fanela bardh dhe kaltërt
janë si tradicionalisht Prishtina që në fakt ndeshjen e dytë me radh po e zhvillon si vendas. Shojmë mungojnë si duket disa nga pajisjet me cilat komisioneri dhe zyrtarët duhet i kenë për mbarvajtje në kësaj ndeshje. Ja duket edhe me këtë sinjal do të konfirmohet fillimi i kësaj ndeshje. Të shohim kush do ta merr topin e parë. Është Lipjani që nis sulmin e para në këndeshje. Phillips nuk shënon në tentimin e parë. Ka topin Krestinin dhe dorëzon atje tek Divine Miles. Do të jetë sulmi i parë i Prishtinës në këtë ndeshje. Ka deportuar mjaft mirë qendra lituaneze Denis Krestinin, që shënoi pikët e para në ndeshje dhe të parat për të. Për 3 pikë Musab Mala. 2-3 shënon. Një aksion i organizuar nga Prishtina, por humbe topi për shkak të hapave të Meriton Ismailit. Gabojnë në hapa. Mala ka topin dhe organizon sulmin e skuadrës e Lipjanit. I ardhur nga klubi Boreas, nërko ka luajtur edhe për skuadrën e Trepqës. Mala ka përball Miles. Do ta kaloj, por pas në vështërsi kur t'i vije afër edhe qendra Krestinin. Sulm i radhës për Prishtinën. Miles për 3 pikë nga 7 metra qëllon. Pikët e para për të 5-3 për Prishtinën. Treshe e Amerikanit Miles. Williams është me topin, përball ka Ismailin. Duke shohur Williams, Phillips atje për Lambert, që shënon edhe kjo. Ndeshje interesante për momentin, përshkak se po shënon edhe pik të leta 5-5. Miles ka pasuar për Krestinin, nuk shënon për 3 pik. Niko atje asiston për Lambert dhe kjo tente Phillips që nuk shënon nga tronë atje. Të dy Amerikanët nuk shënon në këtë pozitë letë. Miles një kundër sëmë njës e Gjem Berishën për 3 pik. Nuk shënon, ka topin Phillips. 5-5 në betët rezultati. Është Lambert, të rëzën topin të Mala. Në tabela atje Bukur shënon pikën e 5 të ti, 7-5 për Lipjanin, ose 5-7, ndërkohë 5 pikë dherë më tani ka shënuar basketbolisti nga Mitrovica që luan për skuadrën e Lipjanit, e përmenda si vjet i ardhur të kjo ekip. Miles e Bukur asiston për Mrekulli, asiston për Krestininin që shënon pikën e 4. Në fillim të kësaj ndeshje skuadrat nuk qenë kanë të disponuara për mbrojtje, pikë të leta po shënojnë të dy ekipet. Asistimi Bukur atje i Fisnik Unikut, por edhe më mirë blokon atje Rugova Stacy Lambertin, e blokoj atje, nuk e lejo të shënoj këto pikë. Është një tentim për asistim nga Uniku, por që nuk shkoj deri në fund. Ismaili është një lojë krejt tjetër që po e bën Gjermani. Ekipi Prishtinës gjatë gjithë kohës janë në lëvizje gjithë basketbolistët. Berisha ka deportuar, shënon 2 pikët e para për të aprazuar sërish rezultatin, 7-7. Shpejt nisën në sulmin e radhës Lipjani për treshe ka tentuar Musab Mala, nuk shënon se radhe. Berisha për 3 pikë, nuk shënon. Tentimi i dytë.
Megjithatë është topi për Prishtinën që do ta vazhdojë këtë aksion nga anash. Topi në lojë them Ismaili. Sërish Berisha për ballë ka Musa Malën. Pret atje Majcin. Cili atje një për një me Filipsin, megjithatë nuk shënon dhe kap topin. Dy herë kapin topin basketbollistët e Prishtinës. Dhe nuk shënojnë, ishte së pari Denis Krestinin që nuk shënoj dhe më pastaj meriton Ismaili të dy këta të ardhur në Prishtinë këtë sezon. Pra përmenda që Prishtina me 13 basketbollistë vjedh atje topin Dardan Berisha dhe vjedh topin Bukur Unikut, cili nuk ishte i vëmendshëm në këtë aksion. Për treshe Miles blokohet atje nga Maurice Williams Phillips, dërzon topin tek playmakeri Uniku. Uniku te Mala. Mala edhe një herë në rrethin e dytë tentoi dhe është topi për Lipianin, pasi që nuk ishte i vëmendshëm Fisnik Rugova nga duart, ja heqi topin Mala. Do të jetë nga anash, falni, nga fundi fundore për Lipianin që do ta kthej topin Phillips. Lambert nisi me dy basketbollistë dhe blokohet atje Rugova dhe Krestinin. Miles, ja pra atë që përmenda, ka shumë pasime deri tek finalizimi aksionit te Prishtina. Është një lojë që aplikon kështu Gjermani Zollner, Matias Zollner. Nuk ka shënim sërish nga Miles. Ndërkohë Maurice Williams shkel vin fundore dhe topi do të i takoj Prishtinës. Kemi zë vendësim. Largohet Miles për të inkuadruar basketbolisti Bunjaku. Munduan Bukur ta krijojnë një aksion të mirë në pick and roll me Berisha dhe Krestinin, nuk ishte i suksesshëm. Uniku në mes në dy pasbëzve Phillips deporton atje me kontakt, atje nuk shënon me Krestinin. Bunjaku nis një kundërshtim atje Berisha për Ismailin që faullohet. Dy gjuajtje të lira për Ismailin do t'jen. Nuk qëllon në të parën. Por në të ditën është më sakt. Kemi edhe një zëvendësim, largohet Fisnik Rugova dhe në lojë për herë të parë është Mërgin Jakupi. Edhe ky është pjesë e Prishtinës, por për një edicion luajti te Kerasan Prishtina. Kuadër kjo që ka rënë nga liga bashkë me Borean, por kjo me ftesë speciale është sërish pjesë e Superligës për shkak të largimit dhe dënimit të klubit të PES. Shohim këtu vjedhin topin Bunjaku, por nuk pason mirë për Berishën. Williams, Mala, nuk pason mirë Mala për Lambert. Berisha për 3 pik, nuk shënon Berisha. 3 gjuajtje të huqura për 3 pik, një tenton dhe Uniku, as këtë qëlloj. Pra përmenda mbrojtjet nuk janë fort të disponuara, janë shumë të lirë basketbollistët. 3 minuta e 55 sekunda deri në përfundim të Qereku të parë, 10-7 për Prishtinën. Jakupi, Ismaili, Berisha. Dhe për të Berisha, Bukur, me të majtën, nuk shënon as nga ky dy hapësh. Ka topin Krestinin, por nuk lejohet të shënoj pik. Faullohet atje nga Phillips.
është interesant se njëri nga tre gjyqtarët është Visar Bunjaku, që është vëllau i madh i Valon Bunjakut, që po luan për Prishtinën momentalisht në parket. Ndërkohë përveç Visarit, si gjyqtari i tretë është edhe Amar Xhekoviç dhe gjyqtari kryesor është Adve Goçaj. Komisioner është Mehmet Xhemali. Largohet edhe Berisha për të lënë vend amerikanit tjetër te Prishtina, Mayfield. Demario Mayfield nuk ka shënim tek ekipi i Lipjanit. Mayfield nis aksionin e ri të Prishtinës, Bunjaku. Mayfield kërkon atje ndihmë nga Jakupi, i krijoi hapësirë. Jakupi ka dalur me pick and roll për 3 pikë, nuk shënon. Megjithatë merr vetë topin, shkon në dy hapësh, por nuk shënon. Phillips është mala tashmë që kurëshëm nisi këtë kundërshtim, por u ndal. 11-7 jemi në qerekun e parë. Ndeshje e javës së dytë. Phillips për 3 pikë nuk shënon. Ka topin Krestinin. Kërcimi i tij 6 vetëm në këtë qerek. Çarkullojnë topin atje, është Bunjaku që u ndal nga mala, kështu ka referuar personale gjyqtari kryesor Goçaj. Rikthehet në lojë Rugova për të pushuar Denis Krestinin, që ka 5 pikë dhe 6 kërcime në 7 minuta lojë. Kthen topin në lojë Mayfield, që ka sërish topin. Mayfield 1-1 me Unikun, nuk shënon. Uniku nisur në njëri të Lipjanit, është mala i vetmuar për 3 pikë, nuk shënon. Në tentimin e tij të pashme me gjatë, kap topin nga duarte Fisnik Rugovës dhe shënon këto 2 pikë të radhës. Më në fund pan kosh, pati një periudhë që nuk pati pikë nga asnjëra skuadër. 11-9 ishte pika e 7 e basketbolistit Mala, më efikasi. Bunjaku për 3 pikë shënon 13-7. 1:50 deri në përfundim të qerekut të parë. Ju thash që mbrojtjet me të vërtet janë të leta, të buta, edhe pse nuk janë shënuar shumë pikë deri në këtë periudhë, për shkak edhe të precizitetit të ulët të dyja skuadra, megjithatë shumë aksione të leta në këto pikë. Rezultatin 14-9. Mala bukur atje, një crossover dhe shënon për 3 pikë. Lëvizje bukur atje, e dërgoj në anën e djathtë. Pastaj shënon treshe, shumë i disponuar sot për lojë Musab Mala, 10 pikë të tij. Për treshe, ja kthena treshe me një herë. Pikërisht Mayfield ai që ishte në mbrojtje pak më parë ndaj Malës. Interesante shumë kjo përballje deri në këto minuta, po ka shumë pikë. Po shohim është Williams, edhe ky tenton për treshe, edhe ky çollon. Nuk kanë të ndalur. Edhe ky shënon treshe, 17-15. 40 sekonda deri në fund të qerekut të parë. Edhe njerë Mayfield për mbi Musab Malën kësaj rave, 20-12. Shumë të disponuar për të shënuar nga 6-75. Është time outi apo jo, kemi zë vendësim. Më duke se kërkoj një minutë pushim. Në loj është kapiteni Vitia. Pas dhe Vitia, Mala atje në dyluftim me Ismailin. Vjen disi topi tek Lambert që shënon pikët e ti të para. Bunjaku me topin, 20 sekonda deri në mbyllje të këtij qereku. Bunjaku asiston atje për Rugovën nën kosh, shënon.
i vetmuar Vitia e mbyll këtë çerek me treshe. Ju thash që shumë të disponuar për të shënuar, sidomos nga tre pikëshit të dyja skuadrat e pam me të inkuadruar në loj. Kapiteni Vitia shënoi këtë tre pikësh për ta bërë shumë interesant çerekun e parë. 22-19 përfundoi kjo periudhë e lojës, ju thash, me një saktësi koqa të mirë nga të dyja skuadrat. Vetëm në çerekun e parë 42% për treshe skuadra e Lipjanit, ndërkaq 36 ajo e Prishtinës. Pra për momentin nuk ka ndonjë shkëputje të lartë në rezultat, e përmenda gjatë çerekut të parë. Basketbollistët ishin të disponuar për lojë. Mbrojtjet nuk funksionuan fort. Mayfield është kusha shënuesi më i mirë në radhët e Prishtinës me 6 pikë në këtë çerek, ndërkaq për 10 minuta sa ishte në parket Musab Mala ka shënuar po aq pikë. Në formë mjaft të mirë po duket në këtë ndeshje. Do të shohim a do të vazhdoj kështu me këtë ritëm edhe çereku i dytë. Është interesant që edhe në statistika po thuaj se janë të përafërta të dyja skuadrat. Në kërcime vetëm në këtë element të basketbolit po prim Prishtina 14 kërcime, 9 i ka skuadra e Lipjanit, po pa të humbur 6 Prishtina, 5 i ka Lipjani. Gati për çerekun e dytë. Shohim janë në parket te Prishtina Bunjaku, Rugova, Jakupi, Mayfield dhe për herë të parë Ed Azeli. Ndërkohë te Lipjani Williams që ka tutën. Maurice Williams, Kevin Phillips, pashtu që ka tutën. Mala dhe kapiteni Vitia. Mala për 2 pikë sa radhe nuk shënon nga gjysmë distanca. Mayfield e ka topin deri në fund dhe ka pik, por edhe faul. 24-19 është pika e 8 e këtij basketbollisti. Ka 2 treshe të shënuara dhe do të ketë mundësi ta kompletoj edhe një pik që të i bëj 3 pikë në këtë aksion, të i bëj 9 në total. Nuk e bën atë, për pak sa edhe nuk e morën topin sërish Prishtina për shkak të pakujdesisë të qendrave të Lipjanit. Mala Vitia është në ëmbël që punëtoj nga gjysmë distanca për nuk shëlloj. Sërish Mayfield që pasan për Edmond Azemin, kapitenin e Prishtinës. Mayfield nga gjysmë distanca ka shkelur një serave, në vetë topi që jeshte Rugova, Bunjaku, sërish është Mayfield, është peshja me vetëm një të huaj, pra është ky basketbollist që ka topin që tenton për 3 pik, super i disponuar, 3-3 për treshe, 11 pik të ti ka kaluar dhe Musab Manin, cili asistoj tash për Williams që tentoj t'ja kthej me treshe atje bukur, atje nuk lënë që topi të dal jashtë. Edmond Azemi, 38 vjeçar, shohim bukur atje çfar finte u mundua mirë ta gjej Jakupin, por nuk i del. Megjithatë topi te Bunjaku që nuk shënon, ishte i vetmuar për 3 pikë. Mala nis një
aksion të Lupjanit, bukur atje me një mashtrim që quhet in and out, pra pinte ti e bukur e latë shtangur mbrojtësin Jakupi. Drugova, sa bukur pasoj për Mejfel. 29-19 është ngritur e përsia tashmë e Prishtinës, kur kam betur edhe 7:28. Mala Carava e tabela ndihmoj për të qëluar këtë 3 pikësh. 22-27. Tashmë Bunjaku të ndoj tja këtej këtë reshe Malës. 13 pikë Mala. Shojnë Bukia. Së rrështë topu për Malën. Vazhdo prame Filip që bukur janë shonë topin. Lambertit që ishte i shkurtër për këtë ngulitje. Do të ishte një aksion me vërtet i bukur. Bunjaku atje me rolling. Nuk shënon me të majtën. Ka topin Maurice Williams. E nga ndalësën pak aksionin për 3 pikë. Ka tentuar dhe ka shënuar edhe kë me vërtet mbrojtjet duke fjetur. Shumë letë po vi në pozicion basketbolistë të dyja skuadrave. Mayfield edhe një herë. Treshja e 4 të ti, e 5 më falni, në super form, shpërtheu në këtë pjesë DeMario Mayfield. O, që ka ka bënë në qerekën e 2, në çdo tentim për 3 pikë, ishte i sakt 32-27. Mayfield 16 pikë, e përmenda. Pak 5-4 është nga 3 pikshat, 80%. Timeout i kërkuar sigurisht nga treneri Blerim Krasniqi. Nuk patën asë një zgjedhje për Amerikanin Mayfield. Fantastik për këto minuta sa ishte në parket. Para me mdojni vetëm 7 minuta. DeMario Mayfield ka shënuar 16 pik. E pam ato treshet e ti edhe me mbrojtës. Edhe mbi dorë shënon. Ndërkohë kemi inkuadrimin për herë të parë të basketbolistit me numër 10. Edhe një herë të shojmë Sajra dhe Huq më në fund. Basketbolistin me numrin 10 është Egzon Hasani që futët për herë të parë në lojë. Presin nga tje i Prishtinës, rikthejet edhe Fisnik Joniku. Maurice Williams, blokad nga Krestinin. Nuk e lejoj që nëj atë 2 pikë është e letë. Joniku për 3 pikë, ka shënuar edhe kë pikët e para për të treshja ti e par. Ka huqëm një tentim më par. Mayfield është inkuadruar edhe Divine Miles që është nën pikë. Pika e 5 të ti. Gjuniku shonë atje topin për Williams, por gabin nisht, a do të zë këtë top Miles, po për edhe nënda zemi, që që cënë këtë situatë. 32-30, Mayfield bukur poshtë atje për Krestinin që
nuk arrin të gulit ashtu si duhet, me gjitha të shënën 2 pikët e ti të radhës janë 7 në total, 34-30. 5 minuta kanë mbetur deri në fund të pjesë së parë apo çerekut të dytë. Williams defishohet atje kjo basketbolist, është fauluar. Defishohet gjithmonë kjo sa herë ka tokën Phillips. Hasani 3 sekunda deri në përfundim të aksionit, 2-1 dhe nuk shënon. Phillips nga një lartësisht gjuajtje detyruar. Bukur meriton Ismaili, ka lënë atje nga fushën në kosh për të shënuar pikën e tij të tretë dhe atje gatërohet. Williams, Morris Williams nuk arriti ta kontrolloj këtë cun, doli jashtë. 36-30. Atje një gabim i Mayfieldit, pasimi gabuar. Minutu me akcionin me radhës për Lipjanin. Shumë më mirë për paracitët, presonë të sësonë, daj ponë të Prizrenit, pak të nga rezultati, edhe pësë është 38-30, në pjesën e partë të deshës, në gjithë në partë, nuk ishte kaq efikase, ndërkohë edhe në partim në partë, nuk e patën ndimën në basketbolistë që ka për balë Marës, profesnik e njëtë. Zeli, Manis, shkojnë atje mundurja që ta gjej prestiminin. Edmond Azeli vetëmuar për 3 pik, nuk e prej pas koshën. Detit rezultatit 38, në 30, 3 minuta, 44 sekunda, dhe në fund të ki Qereku dhe pjesës së parë. Williams, bukur atje largohet shmangat nga Edmond Azeni dhe shkënon në mesin e 2 basketbolistëve, pikën e tij të 5. Pam sa mirë deportoi Ismaili, është Berisha. Atje përballë ti ju mirë të fort deporton Berisha, po në shkënon në gjithë të mërë asistemi atje nga ju mirë. Shpejt shënuan 4 pik, 38 në 34. Pik të shpejta të kuadrës e Lipjanit që detyrojnë Gjermanin Matias Zëllner të kërkoj 1 minut pushim. Seri e shpejtë e skuadrës e Lipjanit, dy aksionet e fundit. Isha me aksionin e parë pas 2 time-out-it. Miles
fakt ka kërkuar të mirë në zonën, që në nështë do të kryë punë të mos. Smajlin, në të bëjtë e mirë e skuadrës e Lipjanit, me gjitha të Berisha, 41-34 nga 8 metra gjuajti, nuk qëlloj në tretëntimet para prake, po në këtë nga larkësia, shënoj Berisha. Kjo dërhyrje e palejuar, cilin e shkaktoj Ismaili Williams për treshe. Ja, këthem treshen atje, Maurice Williams. Me të vërtet interesante kjo ndeshje për tre pikë, shumë të disponuar, 41-34. Williams ka shënuar pikën e 7. Është Berisha, balta në mikun, o, sa bukur i kaloj të dy basketbolistët, edhe Philipsin edhe Unikun, por pastaj u faulua. 2 minuta e 12 sekonda kam betur deri në përfundim të pjesë së parë. Të pëshojnë edhe njerë do të këthej tupin në lojnë nga Anash, nga Miretoni Smali, nga Shtazemi, Majc, Berisha, bukur atje nga gjusën distanca, kryej hapsir, me levizje ma shtruse dhe pastaj, nga gjusën distanca shënej për 4-10, 3-37, shojmë Williams, nuk shënën nga gjusën distanca, më shumë, po jadën nga treshe, a 10 pikë, ka dhe më tani Uniku për treshe, nuk shënën, topi në duar të Dagan Berishës pas kërcimit të Amerikan Ismailit. Miles për 3 pikë, nuk shënën asë kërë, në zëtë kapë topi në të mënda zemi, në mes në 3 pas kërcimit dhe Berisha për treshe, nuk shënën asë kërë, dhe pas 3 kërcimit dhe nësën, Divine Miles u pengua, të kjojnë 2 gjuajtje të lira për të. Nuk shënonë të parën. 5 pikë ka kjoj basketbolist. 1 minutë 27 dherë në përfundim të përmenda të pjesës e parë dhe qereku të dytë. Nuk shënon nafë në gjuajtë në dytë, në gjatë për pak sa topin nuk e mori Edmond Azemi pasi që mbyllja e basketbolistëve të ndoshtarë nga Ana Lipjanit ishte dobet, por Uniku nëzori një faul. Shoj, Azat Arisha dhe vojnë për është një presim atë në tërë fushën i Prishtinës, që rezultan pastaj me ndërhyrje të palijuar të Divine Minds. Në tjetë edhe një tjetër presim i Prishtinës në tërë fushën. Jo, duke që tjetë në mira vetë në përta lodur këndështari. 43-37. Në Uniku për 3 pikë, nuk shënën. Kap topin Berisha që njësët shprejt në këndër sonë. 45-37, Berisha pikën e 9. Edhe njërë në këndë të sukseshëm, skuadra e Lipjanit Mësën. Azemi 9 tabelë për Krestininin, po rritët e përsia Prishtinës, edhe një gabim tjetër, po shpejt e përmisur, presingu po e përmë të vetën, po i dehën centrën basketbolistët Musafir, Lander blokot nga Krestinin, Ismaili, kapër 1-7 në 3-7, e këtu ngritët e përsia e Prishtinës pas në serie të mirë
Momentalisht 25-18 është Çereku i dytë. 3 pikë më shumë i ka shënuar Prishtina, ndërkash një më pak Lipjani nga Çereku i parë, ose Çereku para prak. Mala është rikthyer në parket për shënuesin më efikas, Maurice Williams. Bukur atje është mangët nga Ismaili, por nuk e prek as parkun në të gjuajtë nga gjithëm distanca. Ndërkohë ka mbetur edhe 21 sekonda deri në përfundim të pjesës së parë, është timeout. Ndërkohë t'ju tregoj që skuadra Lipjanin nga 15 tentimin për 3 pikë, 7 i ka shënuar, 46% saktësia e tyre. Ndërkohë Prishtina ka tentuar 21 herë dhe 7 i ka shënuar. Pra, numër të njëjtë të treshave të dy skuadrat, por dominimi është në trapez, ku Prishtina shënoi 22 pikë, ndërkohë Lipjani 14 dhe tjetër përparësi janë pikët nga basketbolistët e bankës rezervë. Prishtina 19 e banka rezervë skuadrës Lipjanit vetëm 3 pikë. Prej këtyre 19 pikëve 12 i ka shënuar vetëm DeMario Mayfield. Super i disponuar për lojë në fillim të Çereku të dytë, ndërka tash është në bankën rezerv. Do t'jem 21 sekonda për përfundimin e kësaj pjese. Do të shohim se si do të përfundoj, a do të përfundoj me 10 pike përsi, apo edhe më shumë, sepse është vështirë që do të ketë mundësi të jetë edhe ndonjë një sum për Lipjanin Berisha. Divine Miles. Sekundat e fundit tashmë Berisha. Bukur atje për 3 pikë tenton. Bukur është mangët kapiteni Vitia, por nuk shënon në sekundat e fundit për ta ngritur efërsinë. Është 47-37 në pjesën e parë. Përmenda një ndeshje ku u shënuan mjaft pikë. Ndërka që do të kthehemi pas 15 minutave pushim sërish me pamje nga palestra e palatit të rinis për ta ndjekur pjesën e dytë të ndeshjes Zëmovall Prishtina Lipjani. Është gjithçka gati që të filloj pjesa e dytë e ndeshjes mes Zëmovall Prishtinës dhe skuadrës e Lipjanit. Pjesa parë përfundoi 47-37, 10 pike përsi për skuadrën e Prishtinës. Ndërkohë rezultati në dy çerekët e parë ishte 22-19 për Prishtinën dhe 25-18 në çerekun e dytë. Kush është shënuesi më i mirë te skuadra e Lipjanit ishte Musab Mala me 15 pikë, kurse amerikani Mayfield shënoi 16 me një saksi fantastike për 3 pikë nga 6 tentime, 4 herë qëlloj, 60%. Fillon pra Çereku i tretë, Uniku nis sulmin e ri të Lipjanit që ndërpritet nga basketbollistët e Prishtinës. Berisha pason atje për Krestininin që me faull ndër ndalët. Do t'jenë dy gjuajtje të lira për të. Pra në pesën e partë të Prishtinës janë Denis Krestinin, këtë që përshuim me gjuajtje të lira, pastaj Dardan Berisha, Fisnik Rugova dhe Divine Miles së bashku me Valon Bunjakun, kurset e ekipi i Lipjanit. Pesën e përbëjnë Uniku, Lambert, pastaj Mala, Phillips dhe Hasani. Vazhdon me lojën pressing Prishtina, të që e bëri edhe në pjesën
në qerekun e dytë në fund të këtij qereku. Lojën në nisë Prishtina me Miles, organizatorin Amerikan. 48 me 37. Rugova me Horak, me të majtën për balë Lambert, shënën pikën e 4. Dhe në ndeshën e kaluar ndaj Trepqës i vetmi basketbollist që inkuadrua prej 12 për tyre ishte vetëm Tisnik Rugova që nuk shënoj pikë, gjithë të tjerët shënuan në balafaqimin dhe në fitorën ndaj Trepqës. Mala tash në sulm për Lipjanin, më i disponuar në pjesën e parë. Mala deportan, atje ishte i vetmuar, por nuk shënon. Këtë djap është merë topin Miles, bukur pason të Berisha. O, sa bukur edhe kë, dy basketbolist i largoj nga loja dhe pasoj për Krestininin që shënoj pikën e 13. Nuk e pati as pak të vështir pas ti asistimi të bukur të Berishës, asistimi 2 për të Uniku Phillips. Phillips dhe Rugova. Rugova bën mbrojtje të mirë. Uniku për treshe, nuk shënon. Topit e Berisha. Shpejt edhe një asistim tjetër bukur atje për Rugovën. 53 me 37. Ende nuk kanë shënuar pikë në këtë qerek. Ekipi nga Lipjani detyron Lirim Krasniqin që të kërkoj time out me fillim të këtij qereku. Te 0 nisi këtë qerek, 55-37 momentalisht, teksa kanë mbetur 7 minuta 57 sekonda deri në fund. E përmenda pak më herët përparësinë e Prishtinës. Janë 28 pikë që i ka shënuar 9-3-5 dhe pikët që i ka shënuar nga basketbollistët rezervë 19, vetëm 3 i ka shënuar basketbollistët e skuadrës së Lipjanit, ata që janë inkuadruar nga banka. Dhe po ashtu për parësi tjetër pikët në kundërsulm 15 të Prishtinës. Vazhdon me aksionin e radhës Prishtina. Rugova është në trapez, pason për Berishën për 3 pikë, nuk shëllon. Kap topin Lambert, ndërkohë në sulm niset Williams. Mala deporton atje nga vija fundore dhe shënon për balë Berishës. Janë pikët e 17 për Malën, ndërkasi nga kjo pozicion i let nuk shënoj Krestinin. Ishin ato pak më herët pikët e para në këtë qerek të Lipjanit që ishin nëjë Musab Mala. 39 me 55. Nuk shënon sërish nga gjuajtja e lirë Krestinin. Por në të dytën shënon, janë 14 pikë të ti. Një presing tjetëri i Prishtinës në tërë fushën, desime të vështërsi e thejnë të mbrojtë të forë. Uniku dua që në trapez të gjejë Lambertin, po nuk arrin. Shpejt ikën atje Berisha me shumë letësi shënoj pikën e 11 nga koshin në koshë, mur vetë topin dhe vetë e përfundan. Që dhe bën një mbrojtje të mirë, vjedh topin atje bukur nga Williams. Ja, pason atje Dewine Miles që këthen sërish për Berishën. Letësisht u shënuan këto pik. Gritët e përsia dal nga dal, tash më nësë rekën e tretë. 58-39 për 3 pik, Williams e prejkë vetëm rjetën.
Mirë po është topi sërish për Lipianin, pasi që Miles nuk arriti të kap topin. Nga dija fundore në loj, topin do të kthej Hasani. Është Lambert, Stacy Lambert, me një gjusëm harok, nuk shënon. Largohet Berisha për të liruar vend për Mërgim Jakupin dhe meriton Ismailin. Bashkë me Berishën largohet edhe Denis Krestinin. 14 pikë të tij, 13 ka Berisha. Ndërkohë në lojë nuk e pam ende amerikanin Mayfield, që në qerekun e dytë shpërtheu dhe krijoi këtë distancë që momentalisht e ka Prishtina. 60-40, 20 pikë dalim. Këtu bëkja në qerekun e tretë, i mirë topi atje e Mërgim Jakupit, pas e të fëshohet Williams, Juniku për 3 pikë, nuk shënën, ka topin Lambert, kje lufton Miles, merë këtë topë, dhe pikë të letë atash për Bunjakun. Mala që dorëzon topin tek Juniku. Është Hasani, Williams, një për një me meriton një smalin, rolling i bukur dhe me fade away, me hapë në drapa. Shënon këto pikë. Miles për meriton Ismailin, nuk shënon nga 3 pik. Timit i parë për 3 pik ishte kë Williams. Mala bukurën mundua ta gjej Lambertin, por e kupton këtë Valon Bunjaku që shkon deri në fund, e vodhi topin dhe më pastaj shënoi këto 2 pik. Juniku mbeti vetmuar pas tij kundërsulmi, ishte i vetmuar për të shënuar këtë treshe. 8 pikë të Junikut, 7-2 për 3 pikë, nga 7 tentime vetëm 2 herë ka shënuar. Përqindje jo fort e mirë. Miles atje bukur nga gjysmë distanca. Ndërkohë Mala e organizon kërcun të Lipianit. Juniku deporton, por ndalët me faul nga Jakupi. Momentalisht ky qerek 15-5 për Prishtinën, dhe ja rikthehet amerikani DeMario Mayfield, që e përmenda në qerekun e dytë. Për vetëm 9 minuta ka realizuar 16 pikë. Do të shohim se a ka freskin dhe precizitetin e njëjtë sigur se në 10 minutën e dytë. Është Lambert, është në kuadruar dhe kapiteni Vitia. Për balë ka Bunjakun, Vitia, shënon Vitia. Arrin të shënoj pikët e para. Nga loja, janë Bunjaku deporton, da nuk shënon me të majtën. Nuk shënon nga kjo pozitë me të majtën, me gjatë të vjetë topin. Bunjaku kërkon Jakupin që humb këtë duel me kapitenin Vitia, që në zorë dhe faul. Williams me sulmin e Lipianit. Dy fishohet atje Williams nga rrugullave Mayfield.
bukur atje vitia. Tenton që çonoi këtë dupegësh por nuk arrin, ishte i shkurtër. Gjatë ndërpret aksionin e Prishtinës, por jo deri në fund. Rugova. Unjaku. Nuk pason si duhet tek Tisnik Rugova. Është Juniku. Nuk arrin që shënoj në njësë në dy basketbolistëve dhe topi do të takoj ashtu kështu Lipjanit. Vitia do të takoj topi në loj. Kapiteni skuadrës e Lipjanit. Për 3 pik Juniku nuk shënon. Topin e kap Mayfield. Kur sesun minit e radhës të Prishtinës e nis Bunjaku. E për 3 pik tentoj Rugova që nuk shënoj. Një periud kohore tashmë që nuk ka pik nga të dyja skuadrat. Shohim atje Vitia. Ja ka topin dhe ja pasoj topin trajnerit të Prishtinës. Gaboj pra në pasim, vazhdon të jetë rezultati 66 me 47. Ismaili ka tentuar Rugova nga gjysmë distanca, nuk shënon. Topin e kap Maurice Williams që nisët nga kushin në kosh, pason bukur për Lambert që sërish blokohet nga Rugova. Është Mayfield, a do qëllë për 3 pik, jo. Ja pason topin Bunjakut që ishte i vetmuar për 3 pik, nuk shënoj, por në sun kërcejnë. Në fakt topin e merë mërgim Jakupi. Bunjaku, Rugova për 3 pik, as kësaj rale nuk shënon. Shohim atje bukur dhe përtoj Juniku, 66 me 49, pika ti e 10. Teksa kam betu 1 minute 43 sekunda. Ismaili në i fjeldo dhe 5 sekunda për këtë aksion. A do të nëtoj për 3 pik, 3 sekunda, 2, ka gjuajtur për 3 pik, edhe një herë shënon. Është treshja e 5 nga 7 tentime, me të vërtet shumë në form për të shënuar nga 3 pik, po kështu nuk bën Fisnik Juniku, pati mundësi të shënoj 2 pik është edhe një herë, Mayfield, oh, wow, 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 wow. Nuk po ndalet, nuk po ndalet ky basketbolist amerikan, 11 minuta dhe i ka 22 pik. Fantastik sonte. U mundua t'ja kthej këtë treshe seri tjetër e basketbolistit amerikan për këto gjuajtje për 3 pik. E përmenda 22 pik në 12 minuta loj. Ndërko ka shënuar 6 treshe nga 8 tentime. Edhe njëherë për 3 pik. Kësa hera dhe huq. A do tentoj edhe njëherë? Jo, që të sën lojen. Që të sënë lojen, pati ndoshta mundësi që të gjuaj edhe njëherë, por nuk shpenzoj sulmin në kotë. Pum topin atje e Bunjaku, Vitia, është Lipjani në sulm. Vitia pasën për Junikun që shënon treshe. Janë 18 sekunda dhe në fund të këti qereku. 52-72. Atje nuk shkoj kjo bashkë veprim mes Mayfieldit dhe Krestininit.
dhe një sekunde, një të qintat e sekundit për sulmin e Lipjanit. Të shojmë mas gjën nga Kysel, apo për pak Juniku të shënoj në fund të aksionit të qerekut të tret. 72-52, këtu u ngrit e përsia edhe më shumë me Prishtinës, pra në 20 pik. Qereku u mbyll 25-15, po ashtu në të mirë të Prishtinës, që mesatarisht deri në qerekun e tret për çdo 10 minutë është ka shënuar 22 pik. Eko është shënuesi më efikas pa dyshim është Demario Mayfield me 22 pik të shënuara, 6 treshe, fantastik, dhe ato për shumë pak minuta sa ishte në parket, vetëm 13 minuta, shumë i sakt për 3 pik, 9-6 për treshe, 2-3 për 2 pik, dhe vetëm një gjuajtje të huqur të lirë, ndërka që nga elementet tjera të basketbolit, ka një asistim dhe 2 kërcime, gjithashtu një top të vjedhur. E në anën tjetër, kush është shënuesi më i mirë, tash është Musab Mala, në fakt, kush është shënuesi më i mirë ishte edhe në pjesën e parë, 17 pikë të shënuara për këtë basketbollist, ndërkaq Juniku është kush është shënuesi i dytë më i mirë me 13. 14 i ka Denis Krestinin të Prishtina, që është kush është shënuesi pra i dytë pas Mayfield. Aty ku përshënojnë pikët e leta, skuadra Prishtinës janë edhe asistim, numri asistimeve më të mëdha se sa kundërshtari, deri më tani 22 asistime total si ekip. Kurse Lipjani ka 11, gjithashtu ka 17 topa të humbur, e Prishtina e ka 10. Të e pra statistikat deri në këtë qerek dhe gjithë shka gati të filloj edhe 10 minutëshi i fundit që do të përcaktoj fituesin, e Prishtina ka një kapital mjaftë mirë në këtë qerek, 20 pik do të futet në pjesën e fundit. Jakupi për treshe, nuk e hap këtë qerek me 3 pikësh. Shohim Musab Malen për ball Dardan Berishës. Është kush është shënuesi më i mirë te Lipjani, përmenda 17 pik Williams. Deporton dhe ndalët. Dy të lira do t'jenë për Maurice Williams. Ky ka shënuar 12 pik. Nuk shënon nga gjuajtja e parë. As nga e dyta, mbesin pa pik në këtë qerek. Jakupi deporton, por nuk arrin të shënoj pik. Jakupi ende nuk ka shënuar asnjë pik, mërdim Jakupi. Shohim kjo mbrojtje e Mayfield. Ishte palejuar pastaj ndërhyrja e tij ndaj basketbollistit të Lipjanit, Egzon Hasani. Nga ana shënisin sërish basketbollistët të Lipjanit, është Musab Mala me lëvizjet e shumta të tij, por nuk shënon.
Berisha. Dhe ja këtën topin shumë shpejt, ja kupi Berisha dhe përton. Pason të ka Zemi, që shënon treshe. Edmonda Zemi. Janë pikët e para të kapitenit të përmenda, 38 vjeçar. Shambull për moshën që ka dhe vullnetin e madhë. Për të luftuar dhe për të luajtur fort kapin këtë top në mbrojtje Mayfield. Bukur atja sistemi Dardan Berishës për Mayfield. Ky është aksioni më i bukur në ndeshje. Alejup dhe atë për tabele. Aksioni më i mirë e potencova dhe më herët. Berisha Mayfield. Nuk ka pik për Lipjanin ende. Në këtë qerek Berisha dhe njëherë me asistim bukur edhe Edmonda Zemi për Krestininin e pomë. Jo tregova pak më herët elementin e asistimeve tek skuadra e Prishtinës. Po luan basketbol kolektiv 78-52, 6-0 në këtë qerek. Gjashtë 10 pik të Krestininit. E ky që e pa asistin e Edo Azemit, ishte i 24-ti në total për ekipin e Prishtinës. Më së shumë të ka Valon Bunjaku gjësej 6, por edhe Dardan Berisha ka paq, ndërko ka dhe 13 pik. Një minut përshim ka kërkuar Blerim Krasniqi. Basketbolistët e ti nuk kanë shënuar ende në këtë pjesë të lojës, pra në qerekun e 4. Ku kanë kaluar 2 minuta e 10 sekonda nga kjo qerek. Nisë edhe kjo akcion pas timeoutit. Williams dhe për tanë nuk shënon. Gjatë është faul, do t'i kje 2 mundësi për të shënuar pikët e para të Lipjanit. Shënon atë parën, pika e parë në këtë qerek për Lipjanin. 78-53. pik e përsia e Prishtinës. Është inkuadruar edhe Rilin Krasniqi. Bukur atje, blokohet Krestinin nga Phillips. Ky ja kthen topin Berishës, që nuk shënoi për 3 pik nga tentimi i radhës. Është Williams, dyfishohet atje amerikani. Mbrojtje fort e Prishtinës përkundër e përsisë që ka. Tregon atje forcën e saj. Gjatë gjithë kohës po i dyfishojnë kundërshtarët. Mala atje nga truhet dhe është out. Nuk arrin që të bëj më tepër në këtë akcion. Berisha për balkon Musab Malen. Berisha bukur atje tek deporton Berisha dhe ndalët me gabim personal e shkaktoi Musab Mala. Të shumë Berisha Azemi për 3 pik, nuk shënon. Ka topin Lambert.
Mala. Në topën atje. Në sabë Mala kapë këtë topë Mayfield që aksionin dhe ta përfundoj në mënyrë atraktive. I ka 26 pikë kjo basketbolist për 16 minuta loj. Përmenda. Mala. Ndua atje ta gjej Lambert në pëndër pejtë edhe kjo aksion Berisha në tjetërën. Kësa e rave Williams. Falni Phillips, Kevin Phillips. Ja bëri bajat ato treshe që i shënoj. Me busqeshe për e pranën këtë blokat që e mori Mayfield. I ka shënuar 6-3 pisha por kësa e rave. Ja të roj atje pak Kevin Phillips. Blokat aty Azemi. Ja për ball është Mayfield dhe Phillips. Ti e mbron mjaft mirë. Shohim Azemi për 3 pik, nuk shënon. Topin e kap Gent Shabani që inkadrua për herë të parë në këndeshje. Është vëllau i vogël i komentatorit ton, kolegu tim Andi Shabani. Për 3 pik atje nga gjysma fushës Williams. Nuk shënon. Dhe letësisht pikët e radhës i shënon Krestin. E përsia vetëm po shkon duke u ngritur. Do tjetë me gjasë zëvendësimi radhës. Në loj për herë të parë do tjetë edhe Valtrim Kastrati. Basketbolist i ri 80-54. Ka shojmë atje, blokon atje Shabani Ismailin. Punë topu një liku në këtë sëllë, është një këndërësën 4-1. Dhe nuk e përfundon Kastrati, kështu mendoj Azemi që të shënoj 2 pikët e para kjo djalosh, por shënon atje Phillips në mënyrë atraktive 80-56. Miles në kuadruar sërish në loj. Nuk shënon topi, vjen te Kastrati, por nuk qëllon nga afërsia. Shabani dalë atje pasën për Phillips. Këntuar atje. Kjo është një ngulitje e Amerikanit Lambert që 2-3 herë është blokuar, por e shvizoj për parsin ndaj Krasnichit që e pati në tabel. Ngulitin nga vendi atje Lambert. Stacy Lambert, njërë nga 3 Amerikanët e ekipit atje. Phillips edhe një blokat, por Azemi e kapë këtë tëpë dhe shënën pikët e radhës. 84-56. Bukur atje ju Niko në nësi në 2 basketbolistëve, por nuk shënën gabimin e ti edhe njëre përmison Lambert, Stacy Lambert, që ka 7 pikë. Miles, është Krasniqi. Balë ka Shabanin, Krasniqi. Mire në ndoj këtë top, por nuk shkoj ashtu si shdeshi. Williams, dhe nuk shënon as Williams. Maurice Williams. Kastrati, nuk shënon nga gjusën distanca. Pak me arët pati 2 mundësi të mira për shënuar pikët e para, të shojmë Phillips, a dhe të arritë shënoj bile ndo një pikë gjallëshiri.
do të jenë dy gjuajtje të lira për Phillips. Nuk qëllon të parën, ka 4 pikë të shumë marat të Phillips. Nuk shënon në asnjë të dytën. Zato humbin topin pas vizit e Prishtinës për treshe të nëton. Juniku, por gjuatja e ti e ka përcej dhe tabelën. Miles është kastrati. Smiley. Miles për treshe. Nuk qëllon. Arën tashmë efikasiteti i skuadrës e Prishtinës, ndoshta edhe për shak të rezultat të kryua Uniku mundo të depërtoj atje në mesin e dy basketbolistëve që ishin më shtatë gjatë se ajë. Pra ndaj pati shumë të vështirë rrugtimin deri tek koshi. Azemi. Miles. Miles depërton bukur. Por i mirë topi atje nga Williams, tashmë është Uniku në sun. Shabani. Është atje Phillips. Edhe një tjetër ngulitje. Phillips me autoritet atje ngulitje, edhe pse nuk ka shënuar shumë pikë sonte. Kastrati merr këtë mësim për jo, shënoi edhe pikët e para. Ismaili lufton atje me Unikun dhe topi do të takoj Prishtinën sërish. Miles bukur atje u mundua sërish në mes në dy pasulesve të deportoj, por ndalen nga Phillips. Ka mbetur edhe 50 sekonda e 600 të sekundës. Do të jetë timeout pak para se të mbyllë kjo ndeshje. Time out kërkon treneri gjerman Matias Zollner. Të shohim se si do ta ekzekutojnë këtë sulm. Pasfundës të Prishtinës ishin krejt në fund të aksionit të tyre. 47 sekonda e 7 të qintat. Presen nga tje i Prishtinës. Phillips merë topin. Pason atje për Lambert që as pas dy tentimeve nuk shënon. Do t'jen dy gjuajtje të lira për të, për ta përmisuar sa do pak e përsim e Prishtinës, ose ta do pësuar në fakt. Shënon nga e para Lambert, pika e 8. 84 me 63. Tashmë janë në bonus basketbolistët e Prishtinës, por kjo nuk ka për të rëndësi. Shënon në unë të dytën, 84 me 64, 20 pik dalim.
nuk ka mbetur edhe shumë kohë deri në fund të ndeshjes. 30 sekonda për të mbyllur këtë takim. Po çojmë se me çfarë rezultati do mbyllë këtë ndeshje. Humb topin atje Uniku, më zotë kthehet shpejt topi në duart e Vasilisëve të Lipjanit për treshe Shabani. Nuk qëllon, është Miles që nga dalëson këtë akcion. Do tjetë padushim i fundit 5 sekunda, 6, 4, 3, nuk është interesuar se të vazhdoj as akcionin sigurisht. Përfundon këtu ndeshja mes skuadrës Prishtinës dhe Lipjanit, ndeshje e javës së dytë. Ishte skuadra Prishtinës që e fiton këtë balafaqim, fitoria dytë në IP Super League, 84 me 64, 20 pik diferencë. Ndërkohë t'ju përmendi basketbolistët më efikas të ndeshjes, pa dyshim është Dario Mayfield që shënoi 26 pik, Demario Mayfield 26 pik për 18 minuta, ndërkohë edhe 18 të tjera i shtoi Denis Krestinin e te skuadra e Lipjanit. Më i miri ishte Musab Mala me 17 pik, pjesën më të madhe të pikëve shënoi në pjesën e parë. Kjo ishte ndeshja mes Prishtinës dhe Lipjanit, edhe njerë 84-64, unë një në jeti ju falim dërëj dhe dëgjohemi në transmitime tona të radhës. Mirëmbeqit.